Mëngjes gjithve, mirë se keni ardhur sot. Ju ftoj të ngrihemi këmbë së bashku për të filluar shërbesën. Atëherë do kalojmë tek kënga e parë, kur trumpetës do t'i bjerë. E të bashkojmë zemrat edhe zërin, si që dim, kemi thënë të rinë drejt, të apim pa gojën, se në ndimon dhe këndimë, edhe t'i meditojmë fjallën. 53. Ani kemi disa mungesa, dim që vllai Ardi motra Rebeka ka ndihmuar në Amerikë, në Ardën, pastor Andi po vazhdon të ndihmojë në Laknas me çiftin e ri që ka ardhur i ri dhe një herë në Shqipëri. Ose janë dhe ashtrin, ose janë dhe ashtë vjetër, kujdes ju që jeni ke 6 jetat, që që s'koni shumë vjetër, apo jo. Dikur para shumë vitesh, sa mbushin 50 vjeç, fillonin thoshë nuk plakëm, ha? Sa e kanë akoma. Por le të qëndrojmë fort, sepse Perëndia na ka dhënë jetën dhe jam i mirënjohës për ju që keni ardhur sot. Dhe kjo këngë ka shumë lidhje me mesazhin fakt, kur thotë kur ai emra do ti thras, dhe emrat e kujt do thras? Emrat e atyre që janë vërtet besimtarë në Krishtin, që do jenë kisha e Perëndis, në fakt do jenë pjesë e mbretërisë së Perëndis që kemi folur. Mirë, me që fola edhe për atë pastorin e ri, këtë javë që vjen ne kemi konferencë misionare, kemi thënë, apo jo? E bëjmë një herë në vit, vjet nuk e bëjmë konferencë misionare, për arsye që i dim, dhe ishim të izoluar në atë periudhë, kështu që javën tjetër, na do na ndihmoj vllatemi, si i shkatët që është, i shkatët që është, po që s'kemi tjetër tani për momentin, s'ke tjetër, s'ke pulën, çfarë? Do të sa? Po, po, po si jemi. Do të kaj, po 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 të javën tjetër pra të premte në orën 6, të shtu në orën 6 dhe të djelë në orën 11, do nxitemi pak për misionet, sepse kemi thënë, fjala e Perëndisë është e mrekullueshme, flet kundër egoizmit, do të thënë unë kur shoh jetën rreth parë, shoh çfarë do fitoj unë sot, me atë natyrën tonë njerëzore, çfarë do marr unë. Ne nuk mendojmë për tjetrin,
Por Biblia thot ne do të mendojmë edhe për tjetrin, do të mendojmë edhe për të humburit, dhe jo vetëm për familjarët tanë, miqtë, po edhe atje ku nuk shkojmë dot. Dhe ne kemi tre misionarë këtu, qoftë e mbani mend, lart është familja Zefi, Astrid erdhi në parë vjet, duke ardhur këtu, qoftë e mbani mend, usmur dhe rrugës, ushtruar një dy orë, mori një serum, pastaj erdhi predikoi, dërgoj që gjysma më lutej, o Zot, shpresoj mos bjerë tokë, se ishte cik i kutur, por lati Zotit ja dollëm. Ata vazhdojnë me besnikëri shërbimin atje, do kemi një raport nga ai. Gjithashtu kemi lart djathtas familjen Ola që janë në Hungari, dhe këta ne i mbështesim. Shpresoj jo vetëm me ofertën që japim, bani mend ai zarfi për çfarë është, më thon, ju kujtoj. Është, mund fusi edhe lek, që mund shkruani diçka për dikë, por është kur e gjejmë aty te ofertat, është për misionet, është për misionarët tanë, për buxhetin e misioneve që kemi ndarë me ju në fillim të çdo viti, çfarë kemi dhënë dhe çfarë kemi harxhuar. Dhe ky pastori që do vi, fakt ky do jetë të premten këtu, jo, të shtunën thar, do predikoj, të premten shpresoj predikoj pastor Andi dhe mbas se vjen ai premten, gjithashtu. Gjithmonë shpresoj, një me shpresë, apo ne s'dim çfarë do bëhet nesër do Bibla, por do jetë bekim të atakojmë dhe është pastori i Gedeon Olës që ka kërkuar për ta ndihmuar në mësimin, si themi, si trajnues, mentor, i themi apo një fjalë. Që do jetë bekim ai të ndajë diçka edhe për punën që bëhet në Hungari, nga Gedeoni dhe familja e tij. Familja Fjoki që janë lakras, nërsa mbështesim një ndërtesë në të ardhmen, apo jo, që kënë ata një kish, shpesherë sa erë njerëz këtu, thonë, oh, sa godinë e mirë që keni kuaj, apo jo, dhe është bekim, fakt. Sepse ka kisha sot e kësaj dite që mblidhen, javim para me qera, apo jo, ka nga një qera diku dhe pashtë dhe shërbesat. Disa i kanë me orë caktuara, disa e kanë për një kohë gjatë. Por ne kemi bekim se është godina që Zoti ka siguruar për ne. Që ne po ndihmojmë kishën në lartë në këtë rast. Pra, siç keni dhe festën, kujtohemi që ti mbështesim misionet, do flasim 3 ditë se si të kujtojmë misionarët tanë, të shohim punën që bëjnë dhe jo vetëm ti kujtojmë tanë me dhënjen, sepse Biblia thotë që ata që rrojnë nga ungjilli duhet që punojnë për ungjillin, duhet rrojnë nga ungjilli dhe ne duam të ndihmojmë. Por gjithashtu edhe të lutemi për ta, apo jo. Sepse ndonjëherë ca njerëz i bie më shkurt, a është shumë jetë apo? Ti jam ca lek ta zgjidhi problemin, po s'dua të përfshihem problemin aty. Disa të tjerë do të përfshihen, po s'kan me çfarë ndihmojnë. Për sa Biblia thotë, është mirë të kemi të dyja, dhe ti kujtoj në lutje, në gëzime dhe ndihmimet e tyre, por edhe në dhënje. Apo jo. Që do flasim këtë javë që vjen, mundoni të thoni diçka të pashkëtuar dhe të kemi mundësi të kalojmë një konferencë mirë dhe të marrim ca vendime të mira në fund për atë që do japim gjatë vitit për ta. Mirë, atëherë do ju ftoj të ulim kokën, mbyllim sytë dhe do lutemi për shërbesën. O Perëndit, falenderoj o Zot për bekimet e shumta që na jep, falenderojmë o Zot për këtë kishë. Radh parë për besimtarët o Zot, që janë kisha jote. Janë ajo për cilën ti o Jezus derdhe gjakun tënd të çmuar o Zot. Pagove shumë shtrenjtë o Perëndi, sepse edhe çmimi dhe dhuratë në fakt që do merrni, ishte një dhuratë e paimagjinueshme për ne o Zot. Jeta e përjetshme. Unë falenderoj o Perëndi që përdore misionarë të ndryshëm që vinin këtu të shpërndanin ungjillin. Arritën disa nga ne o Perëndi të shpëtohen, të njohin të vërtetën dhe të sigurojnë jetën e përjetshme. Kur na ndihmo o Zot, mendojmë edhe për njerëzit e tjerë, mos tregohemi egoist o Perëndi këtë jetë. Mos luftojmë vetëm për të mirën tonë materiale o Zot, dhe të harrojmë jetën frymërore, për cilën ti erdhe dhe për cilën është mbretëria jote o Zot. Që na ndihmo o Perëndi të kujtojmë radh parë familjarët tanë të humbur, radh dytë o Zot miqtë me cilët punojmë, komshinë tanë, radh tret o Perëndi vendin tonë. Dhe s'ka të ti gjithë botën o Perëndi që të fitohet me ungjillin e paqes, me ungjillin e jetës përjetshme. Beko misionarët tanë o Perëndi, falenderoj që janë njerëz besnik, edhe njerëz themi shpesh nuk janë patmeta, nuk janë përsosur, askush nga ne nuk është i përsosur. Por janë njerëz që kanë zemër ungjillin, kanë një dëshirë për të predikuar fjalën tënde, për ta çuar të farë të mirë të ungjillit tek bota e humbur. Beko kishat e tyre, o Zot, në Tropoj, Astridin dhe familjen e tij, në Hungari, Gedeonin dhe familjen e tij, dhe në Lakas, pastor Majkun dhe familjen e tij, o Zot. Ndihmo dhe njerëz për ne këtu që ndoshta ti mund t'i kesh thirrur për të qenë misionar, ndoshta ende nuk e din. Prek, o Zot, me një zemër
që nxitemi për të përhapur Injillin. Ne më lutem gjithashtu Perëndi edhe për këtë takim. Falenderoj që na dhe mundësinë dhe privilegjin të mblidhemi. Bekoj ata që kanë probleme ndryshme shëndetësore sot, orare caktuara që i pengojnë të vinë kish. Unë falenderoj që ne jemi mbledhur këtu dhe bashkojmë zemrat e Zotit rradh parë për të adhuruar emrin tënd, për të lartësuar ty o Zot. Në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë, atëherë do këndojmë një këngë tjetër. 74, jashtë shpëtimtari im që vish për mua. Pasazhi i muajit, nëse shohim aty Efesianëve, kapitulli 2, vargjet 1 deri në 22. Ku thuhet, Efesianëve 2, 12 deri në 14, ne... O, goca, goca, vash, reza. Merë, me nëjnë bëqorat një brapë vëta. Se jemi të... Se jemi për të rritur tani, kujdes. Ne dim që si pas shkrimeve, lexojmë ndërkohë, Mesia do t'i dërgoj popullit të Izraelit, por gjithashtu ne dim që mesazhi që Perëndia bëri të ditur në përmjet Mesias, nuk do t'i adresoj vetëm popullit të Izraelit. Ky mesazh pra, Ungjilli, do t'kishte një shtrirje në të gjithë kombet e ruzullit toksor. Mesazhi Ungjillit, banimon pra lajmi i mirë, që Perëndia na do, qëndroni hapur për balë të gjithë njerëzimit. Por që bekimet, premtimet dhe plani Perëndis të kalonin nga Izraeli drejt të gjitha kombeve, që vinte edhe deri tek nebra, ne na duhet një paqebërës midis Izraelit dhe kombeve. Na duhet vlera e një jete dhe derdhja e një gjaku të përsosur, që mund shpengojë mëkatet e gjithë njerëzimit. Gjaku i Jezu Krishtit dhe sakrifica e tij shpenguese ka fuqinë të heqë mëkatin e botës. Dhe Gjoni 29. Dikur kombet nuk i njinin premtimet e Perëndis. As planin e shpëtimit që Perëndia kishte për botën, por gjaku i Krishtit do sillte kombet e botës afër Perëndisë dhe premtimeve të tij. Jezu Krishti është paqja jon, Jezusi solli paqen midis hebrejve dhe kombeve që nuk e njinin Perëndin.
Dhe jo vetëm kaq, ai u bë vetëm ndërmjetës midis njerëzimit dhe Perëndisë. Te 1 Timoteu 2:5. Apostulli Paul për më shumë shkruan se ai që ka bërë nga të dy popujt një dhe ka shembur murin e ndarjes. Ne vetëm mund të imagjinojmë se sa e pamundur do të ishte për një jo izraelit, siç jemi ne pra, jo hebre, të futin në muret e tempullit ku Perëndia adhurohej sipas standardeve që ai kishte caktuar për Izraelin. Por tani ky mur është shembur dhe tani të gjitha kombet mund të adhurojnë Perëndin dhe të kenë një marrëdhënie me atë përmes Jezu Krishtit. Në lidhje me murin e shembur, një komentues i Biblës vëren: kur muri shembet dhe ne i vendosim jetën tona në drejtimin e Krishtit, atëherë, si çdo, çdo ndasi politike, etnike, ekonomike apo kulturore midis njerëzve shembet gjithashtu. Kush është ideja që në Krishtin, Biblia thotë nuk ka as jude, as grek, themi as shqiptar, as amerikan, në Krishtin ne jemi një popull i shenjtë, jemi një qytetari, themi qiellore. Kështu që si vëllezër dhe motra në Krisht, mendoj duhet të kemi shumë përbashkëta, shmëkatim ndonjëherë që nuk na lë, por duhet vërtet të bekojmë njëri tjetrin. Atëherë kemi edhe një këngë, pastaj do vi rreti për doktrinën e Biblës që kemi për sot aty më poshtë. Kënga e radhës është kënga 92. Për
përshëndetje. Në vazhdim të doktrinës Perëndisë, sot është paragrafi që do lexojmë sin poshtë me titull Teologjia. Doktrina Perëndisë njihet ndryshe me emrin Teologji. Fjala Teologji vjen nga fjala greke Theos, që do të thotë Perëndi. Si vedim, Teologjia është doktrina Perëndisë. Para se të fillojmë studimin e shumë doktrinave të Biblës, duhet të fillojmë nga burimi i gjitha gjërave, nga Perëndia. Duhet të fillojmë me Perëndin, sepse nuk ka asgjë dhe asnjë përpara tij. Ai është përpara çdo gjë që të vinte në jetë. Në fillim Perëndia krijoi qiellin dhe tokën. Zanafila 1:1. Perëndia, mbasi u foli së lashti shumë herë dhe më shumë mënyra etërve madhë profetëve, pas Hebrejve 1:1, dhe në fillim ishte fjala, dhe fjala ishte me Perëndin, dhe fjala ishte Perëndi, Gjoni 1:1. Emrat e Perëndis janë diçka shumë e rëndësishme për ne, në lidhje me atë që Perëndia është në të vërtet. Emri një personi, vendi, apo gjoje, është ai me cilin njihen nga të tjerë. Emrat e Perëndis janë ata me cilët ai na bëhet i njohur. Ata përcaktojnë karakterin e tij. O Perëndia im, më shpëto me emrin tënd, Psalmi 54:1. Dhe ata që e njohin emrin tënd do të kenë besim te ti, Psalmi 90. Kur lexojmë në Bibël fjalën Perëndi, duhet të dimë se ajo është e përkthyer nga fjalët hebraike Elohim ose Jehova, Yahweh. Kur përmendet fjala Zot, ajo përkthehet zakonisht nga fjala hebraike Adonai. Secili nga këta emra përshkruan karakterin e Perëndis dhe veprimet e tij ndaj njeriu. Si shohim pak a pak të mësojmë pra rëndësinë që ka doktrina e fjalës Perëndis, sepse keni dëgjuar që shumë njerëz thonë, unë mendoj se Perëndia është kështu, unë mendoj se Perëndia është ashtu, unë mendoj se bën këtë apo atë. Këto janë me vargje nga Bibla, për cilat prandaj jemi thirrur për të përqendruar apo jo për të mësuar, sepse për ne është fjala e Perëndisë, vetëm ajo na thot të vërtetën. Mirë, atëherë do këndojmë këngën tjetër. Kënga 94. Çmik na është Jezu Krishti. Oh.
shumë bekime që humbim fakt, kur vëmë që ti qëjmë shqetësime tona të Perëndia, vazhdojmë që ndrojmë të ndrydhur në to, vazhdojmë të përpiqemi të zgjidhim vetë, vazhdojmë dhe ankohemi në fakt që nuk fitojmë gjë, thot Bibla, por le të jedhim tek Zoti. Tani është momenti për të marrë ofertat, se dikush ka dëshirë për të ndihmuar dhe për të qenë bekim për punën e Zotit. Gjithashtu kemi thënë, kemi dhe atë kuti në fund, mbinë edhe aty, që nuk është të thënë të jedhim gjithmonë këtu, por mirë është të japim punës Perëndis, sepse mundohemi të përdorim për nderin dhe lavdin e tij. Lutem. Perëndi, bekoj o Zot këto oferta që do hidhen tani. Falenderoj që ti siguron për ne o Zot bukën e përditshme. Falenderoj Perëndi që ti ke siguruar shumë më tepër se aq në fakt. Unë lutem na ndihmo si besimtar o Zot, të kuptojmë në mendjen, në zemrën tonë, nga fjala jote, nevojën që kemi për të dhënë. Ti kërkon njerëz dhënës o Zot që japin jo nga shtrëngimi, jo thjesht dhe vetëm nga ligji, edhe pse është aty shkruar, por të japim o Zot nga zemra. Atë që japim, të japim me gëzim, duke ditur që dhe jetë bekim frymëror, duke ditur që dhe ne vetë do bekojmë për Perëndin. Që të falenderoj për ata njerëz që janë dhënës, që kanë marrë nga shembulli i Krishtit o Zot, të vazhdojnë rritën atë. Na ndihmo të japim përmendjen dhe lavdin tënde, në emër të Krishtit lutemi. Amen. Diçka, nëse jeni si unë dhe nëse keni vënë re, do njëra ajo që thot fjala e Perëndis është e kundërta e asaj që duam të bëjmë ne, apo jo? Kështu që tani është kohë që se do të shkosh, të shkosh, se kam mësimi të lartë për ty. Shumë mirë që shkosh, shkosh që të rrim më mirë në të rriturit. Po, me që po flisja për ofertat, ishte tje një grua, në fakt ajo është nevojtare. Ajo grua është nevojtare dhe në njerë jemi munduar të ndihmojmë. Apo jo, keni ndihmuar në njerë një vetë, apo asë njerë? Jemi ndihmuar dikë. Po, nga njerë njerëzit e kanë si tip, shojnë kishën, a më keni në gjë për ne, apo s'keni? Po, fliste kështu. Unë edhe nga s'mon nga njerë, po i thash, ore, po siste i njerë atë kjo japë në gjë, i thash. E, tha, amë një se këtë drejtë, tha, nuk ka rëpër. Thash, pëse kështu dela i thash, duke të thash temit mbrapa, ajo njiku pastaj, po thash, po kështu dela i në arë, aji bujku dhe thot, o moj tokë, mje prodhin tani, se tua. Pa mje në tjesë kepe? Ja, pa të kujtimit, a nuk s'ke. Po s'mbole, po nuk dhe, po nuk punove, apo jo, nuk do të marrësh. Dhe nga natyra jonë, gjithë ne kemi një shprez gjithmonë, nuk e di a ndjeni dhe ju si unë, sikur diku do marrë diçka, sikur do vindo një lek te, kemi një shprez shumë. Në subkonsciencë, pasi do na vijë gjë e mirë, duam të marrim, duam të kemi, por Bibla thot, mund vi edhe një herë, kujt dihet bekimi. Por jeta është një sër parimesh, që ne duhet punojmë, ne duhet japim që dhe të marrim. Dhe kam parë në jetë një pjesë e njerëzve, janë disa njerëz që gjithmonë vetëm do marrin, sepse nuk din ndonjëherë, ndoshta të japin. Kështu kam qenë edhe unë dikur. Njeriu duhet mendoj një herë të jap dhe ta vënë provë Perëndin. Si dha ajo gruaja që kishte 2 moneda, nëse e kujtoni me Jezusin. A mund të hynte në tempull dhe thoshte, po më jep ndaj gjë se unë 2 moneda të fundit kam. Edhe ne do thoshim si njerëz apo jo, po më gjonte dikush mua atje për shkak të thoshte, po ky çai thotë se ajo gjinat e vojtare. Thash, ne kemi ndihmuar dhe jemi munduar të mësojmë njerëzit, por kemi qenë në shkollë mirë ti ulim me zilet, se nuk përqendrohemi, harrojmë ndonjëherë, por nëse nuk japim, apo jo,
Ne, thot Biblia, e sigur që nuk do të marrin. Pasë do marrin ca fitime fizike, materiale, por nuk do jemi kur të knaqur shpirtërisht. Dhe di kush është i knaqur, vetëm ai që kupton si shta Jezus, si është më bekim në dhënje, se sa në marrë. Marrëja do vijë vetë vetiu, rëndia do siguroj për ne. Tani tema për sot nuk është për dhënjen dhe marrjen, dakor? Kjo ishte ofertë, si zakonisht, mirë, të mbani veç, por jemi tek letra tuaja, tek predikimi nga fjala e Perëndisë, kemi folur këtë muaj për ungjillizimin, dhe tema sot është shëmbëllëtyra të mbretërisë së Perëndisë. Kemi thënë një gjë, se bëjmë edhe një pyetje tani. Çfarë është ungjilli, kemi thënë? Ose përkthimi i fjalës ungjill, e kemi thënë çeli sa herë. Lajmi i mirë. Pra, ungjill do thot lajmi i mirë. Kush është lajmi i mirë? Që Perëndia na do dhe dërgoi birin e tij, Jezus, të vdiste në kryq, të varrosej për mëkatet tona dhe të ringjalli për të na dhënë ne jetën e përgjithshme. Ky është lajmi i mirë. Por, çfarë pam javën e kaluar? Ku folëm pak për ato këmbët e bukura, apo jo, e bani mend? Po. Se kur thu këmbët e bukura, edhe Perëndia nuk i ka përdorur kot simbolika. Çu kujtohemi ne? Çfarë tham? Lajmi i mirë është dakord shpëtimi ynë në Krishtin, apo jo? Donjëherë themi e kemi pranuar Jezusin, kemi siguruar jetën e përjetshme. Por, çfarë thoshte diçka ndryshe aty? E mbam njëri. Çfarë thoshte ai lajmtari te Isaia që vraponte me lajmin? Në fund thoshte, Perëndia shifte në dimajtas, mund t'a gjeni diku atje. Bretë rëmë. Mëse, katër fjallë janë, dy prej tyre janë bretë, që që posë jetët dhe atë, Perëndia në bretë rëmë. Pra unë gjithë, nuk është vetëm unë në shpëtova dhe mbarova, s'diskutohet që kjo është shpëtimi, që është më rëndësishmi që mund të marrim këtë jetë, por është në jemi pjesë e mbretërisë Perëndisë. Dhe pyetja është, për çfarë mbretërie jetojmë ne sot? Apo jo, tham javën e kaluar, ku i çojmë këmbët ne? Sa shpejt vrapojmë këmbët tona për dëshirat tona, apo jo? Për nevojat tona. Dhe s'është gjë e keqe të thënë. Sa shpejt vrapojmë ku na intereson diçka. Mund ta gjejmë tjetrin, thyemi ta kapa të semiku. E ças bëjmë? Dhe Bibla thot, po për shpërndarë ungjillin. Lajmin e mirë të mbretërisë së Perëndisë, çfarë bëjmë? A e kuptoj vërtet që bori Perëndia për ne? Ora, jemi vërtet pjesë e mbretërisë së Perëndisë. Dhe fjala e Perëndisë thotë që ungjilli është lajmi i mirë, por lajmi i mirë është gjithashtu Perëndia mbretëron. Dhe tham, është mbretëria, gjithçka që ka krijuar Perëndia nuk diskutohet, ai është Zoti i Universit. Edhe emrat e tij personal tregojnë që ai vetë ekziston, por tham, është dhe një mbretëri e Perëndisë, që është një mbretëri frymë rore, që janë besimtarët kudo në botë, siç përmendëm ku lexoj të vaje rreti, apo jo që jemi, apo lexova unë ke Efesianëve në vetë, po. Dhe sa ti jep pa pikë rreti, le ti marr për vete. U thotë Efesianëve që ne jemi një tani, apo jo. Nuk jemi më as të mbretërisë, ku diun, mbretërisë ose qeverisë të Shqipërisë, të Amerikës, të Kinës, jetojmë këtu sa jemi trup, mos harroni. Por në kuptimin frymëror, ne jemi pjesë e një mbretërie që e vëllore. Dhe, jo më kot, tha Jezusi te Mateu 6:33, çfarë tha? Por para së gjithash, e keni dhe vargu kyç aty, kërkoni mbretërinë e Perëndisë. Dhe vini re, të gjitha këto, çfarë ishin këto? Veshja, pushimi, familja, gjitha çfarë na duhen ne, do t'ju shtohen, nuk do t'ju mungojnë. Keni vënë re edhe në botë, njerëzit pa Perëndinë kanë gjëra. Edhe ne këtu me Perëndin kemi gjëra. Gjërat nuk mbarojnë. Vinë e ikin, por mbretëria e Perëndisë është e vetmja që do të mbetet. Dhe nëse ne nuk kemi si fokus mbretërinë e Perëndisë, por kemi ato mbretërit tona të vogla, jo thjesht shtetet, mbretërinë e familjes, a diçfarë mbretërinë e vetes time. Mbretërinë e nevojave të mia. Mbretërinë, ore, çfarë po flet ti, unë çfarë do kap të jetë sepse nesër s'do i kem më. Dhe jepemi shumë pas këtyre, dhe Biblia thotë, besimtari jepen dhe harrojnë mbretërinë e Perëndisë. Dhe si që shumë nga mesajë, është gjëja më me vlerë. Që letë për ta thënë, edhe unë këtu, sa letë sa vështirë është për ta besuar, edhe për ta zbatuar. Që do shohim shpejt e shpejt 4 momente,
janë dy pasazhe nga Mateu. Jezusi mëson dhe shumë turmat me shëmbëtyra, apo jo thamë, thëmë të bugur, a thamë, nuk harrojnë tani, duhet shpërndajnë ungjillin. Mirë, dhe mos harroni kush nuk ishte, më shumë flitet për pjesën e poshtme të këmbës fare, pjesën më të biset në atë kohë, dhe sot ndoshta. Mirë, tani kalujmë tek Mateu kapitulli 13, Mateu kapitulli 13, ta lexojmë njërë të gjithë pasazhin që të ngrohemi pak dhe pastaj të i komentojmë, si pas pikave që kemi. Mateu 13, vargjet 24 dhe në 52. Temi në ndimon me i gotuj, që ose zdoni që pa pritur pastorit mund t'i pita të fikët. Një se të jetë që e registruar. Jo, nuk jam për të mërën të fikët, po që që ka energjia, pak thajt vëja kur flet. Mirë, atyre, Mateu 13, vargjet 24 dhe në 52. Se di pse i them asim tu, se ju po ju erdi për t'pire ti, unë ca do qohen s'pyesit, edhe ca i meret për të i thajt goja, po unë e kam qikë më vështirë dalë këtu t'higi, se do qohen i gjithë qapati për të e gëzuar. Ate po i lezëm vargjët. Për sërim bretëria e qieve, i ngjan një thesari të fshehur në një arë, që një njeri që e ka gjetur e fsheh, dhe nga gëzimi ti i shkon dhe shet gjithçka që ka dhe blen atë arë. Për sërim bretëria e qieve, i gjen një tregtari që kërkon margaritar të bukur. Kur gjen një margaritar me vlerë të madhe, shkon dhe shet gjithçka që ka dhe blen. Për sërim bretëria e qieve, i gjen një rrjetë të hedhur në det, që mbledh çdo lloj gjëje. Ajo kur është mbushur, peshkatarët e nxjerrin në breg, dhe ulen dhe mbledhin në koshat që është e mirë, por i hedhin ata që janë kalbur. Kështu do të jetë në mbarimin e botës, do dalin engjëjt dhe do t'i ndajnë të ligjt nga mesi i të drejtëve. Dhe do t'i hedhin në furrën e zjarrit, atje do t'i jetë qarje dhe kërcëllim dhëmbësh. Jezusi u tha atyre, ai kuptua të gjitha këto? Ata i thanë, po Zot. Dhe ai u tha atyre, prandaj çdo skrip që mori mësim për mbretërinë e qieve, i ngjan një zot i shtëpie që nxjerr për thesarin vet gjërat e reja dhe të vjetra. Tani, tu ka shumë për thënë, kur e lexon një herë, ata për ju që s'e kanë lexuar asnjëherë, u thon, a se kuptova fare çfarë u tha? Dhe mos u ndjeni keq, edhe unë kështu kam qenë dikur, por u ta shoh me vëmendje. Jezusi po predikonte. Jezusi po ndante të vërtetat e fjalës Perëndisë. Dhe ajo që është interesante, përdor thamë shëmbëtyrat ose si themi ne, ato shembuj, jo? Shembuj nga jeta reale për t'ilustruar disa të vërteta frymërore. Dhe kur mendojmë për këmbretëri jetoj unë, dhe pse është e rëndësishme, po të shohim së pari te pika e parë, mbretëria e Perëndisë, thotë Jezusi, apo jo, e krahason me çfarë? E keni aty. Me një thesar të fshehur në një arë. Ishte koha kur njerëzit punonin shumë, apo jo, nëpër ara. Nuk e dia dini, ha, punonin nëpër ara. Ishin më shumë buqër. Industria e rënë gjithmonë më vonë ka filluar teknologjia. Dhe ta lexojmë vargun 44 për ta rikujtuar, ku thot. Krishti thot pra, përsëri mbretëria e qieve ngjan një thesari të fshehur në një arë, që një njeri që e ka gjetur, çfarë bën? E fsheh, dhe nga gëzimi i tij shkon dhe shet gjithçka që ka dhe e blen atar. Tani kur po lexoja këtë, mua më kujtoha direkt, nuk e gjeta dot foton, s'kisha kohë, fakt filluam dhe pak vonë. Por kemi një foto kur u blekën toka e kishës. Mund ta keni parë kur kemi pasur këto përvjetoret. Dhe ka qenë me dhe aty jashtë, pjesa lart ku ulemi është bunkeri, ka qenë komplet me dhe. Ktu përpara dhe prap, e ke parasysh? Dhe bënim shakan fillim, nxorëm një teori për humorën, se mos thoni pastaj prandaj e blem. Se bleva sunë, blem besimtarë të ndryshëm që kontribuan, por thonim, gjë kur gërmojmë, ai që ka pasur këtë të tokën, që e Titi, e trit, dhe ai i këti që faktikisht para disa muaj nga Covid-in, moshën 63 vjeç, por thoshin, gjyshi Titit ka fshehur një thesar, që gjë kujtes kur gërmoni. Dhe ne bërim dhe të shaka, me që nga tri birë i kazmës. Kanë dhe ca foto kështu që ishën duke punuar dhe ju kanë thënë nëse nuk e dini këto kolonat, ka dhe kolonat ku ansore që s'duken, nga duken nga arkitrarët,
anash dhe ati anash, në pra që që meni me ndërtim, kujtim, ku ka shu arkitrar. I kemi gërmuar rreth 1 metër katror dhe thell 1 metër thamë, se ishte fermet shumë i dobët, me beton të varfër, kur i kemi hapur ne, një hapi pastori, pastor Davidi, tha, ta kontrolloj një njërë, hapëm ne, s'po t'il të betonin. Dhe me zi gjithëm një, këshëm bërë si formë konike, o shumë e vogël, as 25-30 cm. Dhe këtë tërmeti njërë dhe në kështë dhe në poshtë, në qëra fjallë. Që që qa pëm, i hapëm gjitha, vun të rasa ku të rarë, ku shka qënë, baj ka vitë dytë vetëm e të rarë, me të rasa të vënë në dhe këshu, këmë rasu këtu dhe të rarë, dhe janë hapur gjitha, janë bërë beton shumë i fort me hekura, rapës do të thotë se s'pun pinë kur, dhe ja e diveç bën, por duhet them që talëshin dhurim shaka, do e gjema të sarën, e titit, e gjyshit titit, se e titit nuk shkon, kur do e gjyshit, titit, dhe njerëzit luftojnë mundohen dhe njerë qenë thesare, kemi pasur dhe këtu ka një komshi që njohë që dilte për thesare, për interesant dhe këj burri që, se s'ka të gjithë keqere, se mos e njifni dhe thoni se e talim, no? Por, këj burri, ndërsa po punon të në këtë artë, thot, gjeti një thesar të fsheu, rave jo. Tani, që ashtë në të sishme është, këj njeri që apon e gjeti, e fshe prap, duke punuar, si duke nuk e merë të do të sepse punon të te pronari, apo jo? Mase do dita, ati ku do dita i në arkën, ta merë të këshu të ashinin gjithë, po e gjyshi tim do shaj, normalisht, edhe po mos ta kështë në gjyshi pronari, po që në tokën të ndë e lëshon njëri atë të sari, se lëshon. Dhe thot që apën, dhe nga gzimi ti i shkon, dhe shet gjithë shka që ka dhe blen atë. Qa të regon kjo? Ku Krishti po thot, mbretëria e Perëndisë i ngjan një thesari të fshehur në ar dhe që ai e gjen. Ani sa për nesh e gjetëm Krishtin, apo jo? Ai ishte i fshehur, për disa për nesh ka qenë i fshehur dhe pse vinim kish, nuk arrinim ta shikonim atë thesar dikur. Dhe thot sikurse ky fshatari i gjeti nuk e nxirrte dot ta merrte, çfarë bëri? Shiti gjithçka që kishte për të blerë kë, që sa interesant. Arë, apo jo, sigur punoj unë ke kujtimi, se më shumë duket kujtimi si pronarë se sa unë, apo jo, kush duket më shumë si pronarë, unë apo kujtimi. Thoni kujtimi se më së mërzit e kujtimi, pas. Për shaka, tjenë duke punuar, të thënë tani, ikin shpi, marë qa kam, ti shes, të thënë kujtimi, që sa tonë kjo ara që punoj unë të këti, se duha ta blej, pse? Sepse aty brënda është, të sa. Dhe Biblia thot, Krishti po thot, a që rëndësishmë është mbretëria e Perëndisë për ne, sa nuk vlen as mobilje tona, që e dini mirë kur lëviz një shpi njerë sa e rëthyën, unë kam dimuar njerës lëviz një shpi shumë në kishë, kur e në kishë, vinë gjithë lojët e punë, sa vëllë. Dhe një është tu e di, kërën e tre që ja kam druar dhe është arë bëhet më kjo, se lëvizim më ta, tani kur ti ke prejtu zë marrin, edhe unë zoja, ka di zotë, pa në do marrin një të rije, do e qoj direkt firma ke shpia. Por duhet them, prishen, shkatrohen, nuk mbeten, kujtoj shpia ku i rriun është shpia e gjyshërve, gjyshi që e bleon fillim e pagoj nuk jeton më, gjyshja është në mosh një dita dhe ike, apo jo, si që dhe ikim gjithë, ka por, që do mbeten? Dhe i po thot, ka që rëndësishëm është mbretëria e Perëndisë, është si thesar që ti në qovë se ke njohë Krishtin, dhe në qovë se nuk po e ndjekë Krishtin, që a thotë? S'po e shohëm si thesar në. Po e shohëm si ato, ke përështu ato valigjet e vjetra, janë ato sëndukët, apo së shohë, me ato pasurit. Po kena i sënduk me gjërat vjetra, të vdesin dhe stërgjyshrit dhe gjyshrit, thotë a i qifti ri, pas a qatë duhet më një. Zbënë më, keni edhe shu gjërat vjetra. Dhe a mos po e shohim kështu ungjillin dhe mbretërinë e Perëndisë? Sepse po shesim fakt nga ana tjetër ungjillin, thjesht për mbretërinë e botës, për një jetë më të mirë. Dhe Krishti thotë, gjëja më me vlerë, imagjino ta gjeni nga thesari, kam apo jo? Pa dashje. S'ka gjë, pa dashje. Imagjino ta gjeni në atë thesar. A do ishin të lumtur gjeni një thesar, tha. A do ishin të lumtur të dëgjojmë se çka ndodhur, njëri ka trashëguar me miliona euro ose dollar se ja ka lënë dikush që ti nuk e dinte, ka raste, nuk e di që ngjuar. Dhe Bibla thot, aq me vlerë është ungjilli i Perëndisë. Aq me vlerë është mbretëria e Perëndisë. Është nëse e kemi gjetur,
duhet të lëmë çdo gjë, bani më fare çka tha Krishti. Lini çdo gjë dhe eja dhe më ndiqni sa peshkatarët. Pali thot, unë për veten time kam vdekur, jam i gjallë normal, por një gjë po bëj, po rroj për mbretërinë e paradisë, sepse një ditë nuk do mbetet asnjë lloj pasurie këtu në tokë që do ta trashëgojmë ne. Dhe alë fëmijëve, më kujtohet gjithmonë ai vargu i predikuesit që thotë miqë do ja lë. Po çfarë thotë? Po kur e ke dhe fëmijën budalla, po thosht ai, thotë kujtes, nga jetë që do dhe fëmija budalla. Po mund ta kesh dhe të mëndshur, dhe një ditë asa is do ta ketë. Çfarë vlerë do ketë? Apo e shohim në mbretërinë e Perëndisë, prandaj them është një ilustrim shumë i bukur i Krishtit. Unë gjillin, lajmin e mirë, të shpëtimit tonë, lajmin e mirë që Krishti është mbret mirë mbretë, që ne jetojmë për mbretërinë e Perëndisë të Efesianëve 2, apo e shohim si gjendmë me vlerë, apo për kostot të gjërave tjera, këtë e lejmë të fundit. E Krishti thotë, ja që bëm një njeri që ja di vlerën. Lë, do shta punën, kohën, qefin, interesat e ti për t'i shërbyrë Perëndisë, për që bekim për punën e Zotit, sepse në fund ka një vlerë të madhe. Pra, apo e shohim mbretërinë e Perëndisë si një thesar të fshehur. Së dyti, një ilustrim tjetër që kemi aty, shumë bukur prapë, te vargjet 45 dhe 46, është ilustrimi i dytë ku mbretëria e Perëndisë ngjan një margaritari me vlerë. U thuhet, po i lexoj vargjet 45 dhe 46, për sëri mbretëria e qieve, i ngjan një tregtari që kërkon margaritar të bukur. Kur gjen një margaritar me vlerë të madhe, shkon dhe shet gjithçka që ka dhe e blen. Ani, Krishti thotë, ore, a ngopët me thesare? Se aty e kemi qefi në njerë, imagino të shfar shemë kush kap kemi thënë. Kapi këmbët, jeste në poshtë me faret këmbëve që ishin pjesa më zhullet, themi, e kohës. Apo jo që jeste me shaka, me sandale, zbath, fa bëhen të bukura, kur i përdojnë për Perëndinë. Kap thesarin që nuk ka njeri të botë që nuk aspiron të ketë një thesar, themi drejtë dhe. Nuk e dhja ka në një këtu që thotë, unë s'duat kemi thesar. Por thotë, jo vetëm kaq, a do një tjetër, një margaritar të bukur me vlerë të madhe. Një gjan një tregtari, dhe ju e dini mirë që një tregtar i vërtet, sa i kërkon, themi në biznesin e ti, gjërat që i bëjnë punë, apo jo, sa i kërkon për të fituar më shumë para, prandaj bën tregtim. Dhe Krishti e krahason me një margaritar. Kjo quhet dhe perlë në Shqip, një nga arsyet që menduam dhe për perlën ishte, siç mendon çdo prind apo jo për fëmijën, vlera e madhe që ka ai fëmijë për ne si prindën, por sa më shumë në sytë e Perëndisë. Është për t'i dhënë dhe lavdi Perëndisë në fakt. Për atë që siguron. Dhe në një koment e keni dhënë aty tek pika 2, dikush thoshte në fakt që për Krishti mund përdorte edhe arin, e ka përdorur apo jo mua arin mineralit, edhe diamantin, por ato duhen rafinuar, duhen pastruar. Kur flet për mbretërinë e Perëndisë, vini re, thot një margaritar, thuhet këtu, të bukur me vlerë të madhe. E di pse? Se mbretëria e Perëndisë nuk mund të pastrohet. Qofse ke hyrë në mbretërinë e Perëndisë, je i shpëtuar. Tani ne normal duhet të përmirësohemi si njerëz. Duhet të shenjtërohemi, duhet të rritemi rrugët e Zotit. Por mbretëria e Perëndisë është e për sosur. Keni parë ndonjë margaritar që rafinohet ose vjet në të nxehtë? Ai gjendet, e bën një herë ka shumë kohë një mesazh për këtë, se sa vite duhen të fërkohet në det apo jo me rërën, me ato, çfarë ishte tjetër duket, me ato molusjet, duket e molusku bëhet, po. Pra ishte është një proces shumë i bukur, një herë kam vënë edhe në video këtu, ka qenë një video 1 minutë dhe ai rafinohet aq shumë në vite, sa kur ti e gjen, ai është ashtu siç është. Dhe ti e shet dhe vlerat e tyre janë mund keni parë në televizor, apo se s'besoj të ketë ndonjëri ndaj vlerë aq të madhe, jo se po ju ulim juve dhe mua, po ta kishim shumë mirë do ishte, kanë vlera të jashtëzakonshme. Dhe vargu thotë, i ngjan kujt një tregtari i cili kërkon për margaritar të bukur. Fjala e Perëndisë thotë që ne dikur e kërkuam Krishtin, apo jo? Ja dhe i gjetëm, ja ti Zoti shumë për ne shënjohëm.
pa po e shohim mbretërinë e Perëndis. Sikur kemi vërtet një margaritar në duar tjetër. Sa shpejt zymsohemi apo jo nga nevojat e jetës, nga dëshirat e kësaj bote, nga lavdia e kësaj bote në fakt, ku ka çdo lloj mbretërie, do një flasim për çdo lloj qeverie, shteti, presim shpresë. Edhe për zgjedhje kam thënë, dakor, ne do hedhim votën, kemi dhe prirjet tona apo së shumë. Kemi dhe ku mendojmë se do na ndihmojnë më shumë. Po kur bëhet lufta më e madhe pastaj politike se sa bëhet frymërore, ku Perëndia ka siguruar një mbretëri të përsosur apo jo? Si një margaritar i pastër, atëherë besimtari nëse ka gjetur vërtet të margaritar dhe e vlerëson, do ta mbante mirë, do ta ruaj atë dhe unë thotë. Dhe këtë po thot Krishti. I thot, mbretëria e qiejve është si ky margaritar. Dhe prap fundi i vargut 46 sa thot, shkon, shet gjithçka që ka dhe blen. Pra e ka gjetur ta zënë një peshkatar, njëri që zhytet, e ka nxjerr trega, i mbas se ia di shumë vlerën, mbas edhe ia di, po të bën 1 milion dollarë. Dhe ky e di që mund ta shesë çfarë, për 2, për 5, për 10, dhe ia di vlerën. Dhe shet gjithçka. Kjo flet edhe për sakrificën që duhet bëjmë ne, ndonjëherë pse sakrifikojmë ne të vim këtu. Ndonjëherë pse sakrifikojmë të japim oferta për punën e Perëndis. Pse sakrifikojmë ndoshta ndonjëherë dhe tallemi në botë sepse ndajmë ungjillin. Pali sakrifikoi rajet, kemi parë fjalën e Perëndis, ë, goditjet me gur, burgosjen deri dhe vrasjen në fund, sepse e dinte që këtë nuk do ta humbte. Dollapin do ta humbte, shtëpinë do ta humbte një ditë, anije do ta humbte, por aq vlerë të madhe ka mbretëria e Perëndis. Krishti foli shumë fat për mbretërinë e Perëndis. Jo vetëm po e kanë pranuar Krishtin, thonë. Nuk është vetëm ky ungjill. Është edhe Perëndia mbretë Ron, ne jetojmë për mbretërinë e Perëndis. E treta që kemi aty është një ilustrim i tretë, ku thuhet tek vargjet 47 deri në 50, në çfarë krahason përsëri Krishti mbretërinë e Perëndis. Prap një ilustrim praktik, apo jo, që na kujtoj. Tha me para një thesar i fshehur në ar, e dyta një margaritar apo jo, i gjetur që e plen tregtari, e treta vargjet 47 deri në 50 thuhet për sëri, era tret, kur ta thot tre herë, imagino, po i më shonë fort, apo të gjoni, po i thot, apo s'po gjoni. Për sëri, mbretëria që jeve një gja një rjetët të hedhur në det, që mbletë gjdo loj gjëje. Ajo, kur është mbushur, peshkatarët e nëzjeri në breg, dhe ullën dhe mbledhin në kosha që është e mirë, por jedhin ata që janë të kalbur. Kështu do t'jetë në mbarimin e botës, do të dalin engjit dhe do t'i ndarin të lisht nga mesi të drejtve, dhe do t'i jedhi në furën e zjarit, ati do t'i ketë qarje dhe kërcëllim dhëmbësh. A një qashtë interesante këtu, Krishti e ullë pak atë themi, se dhja duket mirë, se dhja keni parë jetë ca dokumentar shumë bukur, që kanë ca vjetat të mdha, fare, keni parë që mbledhin peshë, qasë mbledhin, këtu e ullë pak atë themi vlerën, në kuptimin thamë thesar, apo jo thamë margaritar, po tani po fletë pak për qëfarë? Për njerëzit, që janë si peshë, po për njerëzit po fletë, por qa është tjetë e rëndësishme, që ullë pak atë e tha thesarin, apo jo, e tha margaritarin. Ani po fletë për gjykimin. Ani po fletë për gjykimin. Ai do t'i ilustrojë sa i rëndësishëm është gjykimi. Gjëja që mua më ka për përshtypje gjithmonë kur flet për këtë ndarje, kemi thënë shpesh, diç dikush themi, do sa themi dhe shpëtoi, mirë që iku si ishte smur, dakor. Edhe una shumë mendoj kur shikon një që lëngon. Por puna është, ku shkon shpirti i tij? Dhe Krishti pasi flet për mbretërinë e Perëndis, çfarë thot? Por në fund fare thot, mbretëria do jetë, tani po flet për mbretërinë toksore, ku janë dhe besimtarët dhe jo besimtarët. I fut të gjithë në një rrjet. Jemi brenda kukish, ndoshta jo të gjithë jemi të shpëtuar, po thot. Jemi gjithë këtë botë, por ndoshta jo të gjithë jemi të shpëtuar. Dhe flet si ata peshkatarët që e mbledhin e hipin anije, keni para apo s'keni parë që marrin ato rrjetet mëdha. Dhe zën pesh, çfarë nuk kapin aty? Jeca emisione çfarë nuk nxjerr? Ka ca gjëra që nuk bëjnë. Dhe ata i pastrojnë apo mbledhin peshqit që i duan,
në një gjë me vlerë dhe hedhin gjërat që nuk i duhen. Kjo është një ndarje që sa herë kujtoj këtë ndarje, në fakt kujtohen këto historitë me kampet e përqendrimit, se dia keni parë ndonjëherë sa të tmerrshme janë nga shtëpia ku jetoni, sidomos jo vetëm hebrejt. Gjermanët morën shumë, kanë marrë në Shqipëri njerëz se si ndanin familjarët. Dhe ndonjë që kishte mbijetuar janë histori tragjike, në fakt thoshte ndan nga nëna, nga vllai, nga babai, sa i hipën me një tren, keni parasysh? Nga Auschwitz apo i quan, sa tjerë një tren tjetër, nuk u pan më ata. Ishte një ndarje që ti nuk e prisje. Fakt jetonin edhe në qytete disa, në qytete shumë të njohura, të Austrisë për shkak, të Gjermanisë, të Hollandës. Dhe ata i shkatruan gjithë atë themi jetë që ata kishin ndërtuar. Ikën ata. U bën, e dini mirë çfarë bënin gjermanët në kampet e përqendrimit. Gjithashtu kujtohet kjo ndarja nga Covidi, nëse mbahet më në fillim, që jepte smuri dikush, përfundon në spital, vdiste. Dhe trishtimi më i madh, një që të vdesim, thoshim, po u ndam kështu pa pritur, shkoj në spital, nuk e shohim dot më nga atje direkt në varrezë. Dhe kjo ndarje është reale. Ndarja që mund keni parë ju është kur keni humbur një të afërm apo një të dashur, një mik, një mikesh. Nuk i shikoj më. Dhe Krishti po thotë, vlera e madhe e kësaj mbretërie është se ne një ditë çfarë? Nëse jemi vërtet në Krishtin, nëse kuptojmë çfarë është mbretëria e Perëndisë dhe jetojmë për të, ne do jemi bashkë në jetën e përgjithshme. Do jemi se ai peshkatari i mbledh peshqit e mirë. Tani e ndim që ai mbledh për të ngrënë, apo jo? Po po thot i den, jemi se ata peshqit e mirë. Dhe ata që do jenë pa Krishtin, në fund Perëndia do t'i ndajë. Nuk do jenë më pjesë e mbretërisë së Perëndisë. Dhe ky është gjykimi, në fakt, që Krishti thot, do t'i hedhë jo kështu diçëm, do t'i hedhë në furrën e zjarrit. Biblia thot, mëkati është shumë i rëndë, ka vuajtje, çfarë vuajtësh? Të përjetshme. Dhe çfarë është interesante, vargu 51, ku Jezusi u tha atyre, prandaj, më falë, vargu 51, Jezusi u tha atyre, a i kuptuat të gjitha këto, kush është përgjigja zakonisht që vjen? I kupton, si kupton? Zakonisht shumica thot, kuptuam. Po, thamë dhe këta. Me shembuj, ata me shembuj, ne po e shojmë tani, besojmë logikën tonë, e kuptojmë që fa po thot. Nuk mjafton këtu. Zoti thot, duhet hyjë në zemrën tonë. Zoti thot, duhet bëhet pjesë e jetës tonë. Zoti thot dhe njerë që ne këtu sa jemi në tokë, duhet luftojmë për mbretërinë e Perëndisë që e martë e mira, tha i, sa e vështirë është ta besosh. Që le ta dëgjosh, apo që le thua që nga e bukur do jemi një ditë bashkë, po sa e vështirë është kur dalim pasaj dhe për çfarë luftojmë, për çfarë mbretërie të bëjmë jetën. Fund fare, andaj thotë Krishti, është e bukur, por po e humbën, do hidhen si ata peshqit që nuk kanë vlerë, që zvojnë. Do vit dita e fundit e gjykimit. Dhe i thot vargu 52, dhe ai u tha atyre, prandaj çdo skrip që mori mësim për mbretërinë e qiellit, fal skripët ishin ata që shkruanin Biblën, po dhe ne morëm mësim për mbretërinë e qiellit sot. I ngjan një zot i shtëpie që nxjerr prej Thesarit vet gjërat e reja dhe të vjetra. Bibla thot ne kemi një Thesar. Një Thesar ka dhe gjërat vjetra ndonjëherë apo jo? Që ti ka lënë dikush para, gjëra me vlerë, relike, mund të ketë dhe gjëra të reja që ti po i bën tani. Ne kështu jemi si besimtarë. Kemi fjalën e Perëndisë që është e vjetër, por që vlen dhe sot, sepse është për jetën e Perëndisë. Kemi dhe gjëra të reja që mësojmë dhe që Perëndia po na jep ne sot. Kemi dhe njerëzit e rinj që takojmë, që kanë nevojë ta dëgjojnë Ungjillin. Kështu që është një ilustrim i mrekullueshëm që Krishti dha, por ne do ta mbyllim me një pasazh tjetër me tre vargje ta mbyllim. E katërta është çfarë po bëjmë ne në lidhje me mbretërinë e Perëndisë. Sepse mbretëria e Perëndisë thotë te Mateu 13, vargje 31 deri 33, është si një kokër sinapi që rritet. Çfarë po bëjmë ne për të rritur mbretërinë e Perëndisë? Kështu që kokra sinapit është një farë e vogël, mund ta kemi parë në mesazhe tjera këtë, që bëhet pastaj një pemë e madhe. Shkojmë te Mateu 13, vargje 31 deri 33 në mbyllje, ku thuhet:
prap Krishtit duke dhënë shembull. Ushtroi atyre një shëmbulltyr tjetër duke thënë: "Mbretëria e qijeve i ngjan një kopre sinapi, të cilën e merr një njeri dhe e mbjell në arën e vet." Ajo pra është më e vogla nga të gjitha farat, një farë e vogël, ta del pema thënë, apo farë e vogël. Por kur rritet është më e madhe se lakrat dhe bëhet një pemë aq sa zogjtë që jellit vinë dhe gjejnë stre në degët e saj. U tha atyre një shëmbulltyr tjetër, nëse kjo vazhdon me Majan fakt, po le të gjetë 32-shin, e ka fjalën tek shtimi. A po lexojmë me këtë, beqë e tham, se do thonë pastaj pse lexoj këtë. Ta lexoj. U tha atyre një shëmbulltyr tjetër, mbretëria e qijeve ngjan Majas, që mori një grua, a me që janë dhe gratë, po lexoj. Dhe e fshiu me 3 masa miell derisa u mbrojt plotësisht. Jezusi u tha turmave të gjitha këto gjëra me shëmbulltyra dhe pa shëmbulltyr nuk i foli atyre. Sa rëndësishme. Edhe kur japim mësim. Shumë rëndësishme të jemi të kuptueshëm, apo jo? Kush ka qenë mësues, kush është mësues sot? Se le të thuash ky është parimi, kështu thuhet që njerëzit ne kemi nevojë për shembuj konkret. Se le të dalim ti thënë rruga ore Zoti kështu thot, ashtu thot. Por Zoti thot që ne si besimtar apo jo, do të jemi sa më praktik dhe të kuptueshëm. Keni vënë edhe njerëz ta kuptojnë njerëzit në botë. Normalisht kuptojnë se janë pa shkolluar. S'kuptojnë se s'duan. Po jo, ka dhe raste që s'kuptojnë se s'dim ne si ta shpjegojmë, si ti qasemi, si ti mësojmë. Do njerë duen gjëra më thjeshta, po flisim e kraçonat për lidhje me predikimet, dhe një mësim, por e oratori madhë është gjë mrekullueshme t'jesh, apo jo, edhe karizmatike t'jesh. Po jo, pos t'kuptuan, apo jo, pos dhe thjesht fjallën e predikimet. Krishti nuk bërë një oratori pak në të shalit dhe në këtu, t'ja zekoshme. Nuk e tim si predikon të fikse, se kemi gjuar. Po jepte, po të vini re, jepte shembuj shumë praktik. Pra da i thot, pa shëmbulltyra nuk mëson dhe. Nga dalë, me shembuj jetë, dhe që a thot këtu? Mbretëria Perëndisë nisë e vogël, apo jo, disa veta shkëtohen, por ajo rritet si fare e sinave. Për të rritur mbretërinë e Perëndisë, jemi thirrur ne. Një nga arsyet që bëjmë konferencë misionare është që të çojmë ungjillin tek vota e humbur. Mos jemi ndoshta duke punuar për atë mbretërinë tonë, thamë, dhe kemi harruar mbretërinë e Perëndisë. Dhe Maja është interesante. Sepse është si ke brumi, apo së shumë. Kur jeti Maja, brumi fryhet. Dhe kështu do të është. Mbretëria e Perëndisë është e përsosur, por ka nevojë me njerëz që t'i shtohen jetës së përjetshme. Është një themi një mësimi mrekullueshëm i Krishtit, shumë i rëndësishëm, ku brenda 10 vargjeve dha 3 shembuj të jashtëzakonshëm të mbretërisë Perëndisë. Pyetja në fund është, ndërsa ne do i marrim letrat apo jo, çmir ti rishikojmë ndoshta ti lutën e Zotit si ta përdor këtë mesazh. Pyetja është, a jemi vërtet të shpëtuar? Sepse një shpëtuar, çfarë tham? Është pjesë e mbretërisë së Perëndisë. Shumë do të thonë Zot Zot, po mbase do jem pjesë e mbretërisë. Është frikshëm. A dim që ka një gjykim si shpam të rjeta me peshe që do ndahen? Dhe fundit, a dim që ne, si shpërëzim nga që thotë Krishti, duhet të arrisim mbretërinë e Perëndisë duke u lutur për të humburit, duke ndarë ungjillin, farën e mirë të ungjillit. Që që kërkojmë mos farën mbretërinë e Perëndisë, dhe mos kemi frikë se do na shtohen edhe të tjera. Nuk do ngelim as pa bukë, thotë Biblia, as pa veshje, as pa njerëz. Që që le t'i besoj fjallë e Zotë. Të e tullim kokën për nësut dhe lutemi. O Perëndit, falenderoj Zot për këto fjallë, o Perëndit. Fjallë mrekullush me jetë, o Zot. Dhe po t'jeni sinqert, o Zot, në vetën tonë, janë vështira për ne për t'u bërë, o Zot. Në sa dalim për i këtu, në të reqë më shumë mbretëria jo, o Perëndit. Në të reqë më shumë nevoja tona, në të reqë më shumë dëshira dhe lakmi tona, o Zot. Në të reqë më shumë krenaria jo, o Zot. Në të reqë më shumë gjëra që do kemi për vetën tonë. Unë falenderoj o Perëndi që fjala jote sot nga vetë goja e Zotit Jezus, ati që vdish dhe dha jetën për këtë mbretëri, na mëson dhe na nxit o Zot që ne jo vetëm të shijojmë shpëtimin e mrekullueshëm, por gjithashtu të ndjehemi dhe të jemi realisht pjesë e mbretërisë tënde o Zot. Lutem përdori këto shembuj që shohin fjalën tënde o Perëndi, sa thesarit çmuar
është kjo mbretëri e Zotit. Se si duhet ndoshta të sakrifikojmë dhe të lëmë disa gjëra. Siç e sakrifikoi ai fshatari Nar, ai tregtari për ta blerë ose për t'i shërbyer kësaj mbretërie brenda. Falenderoj Zot për njerëzit që ishin sot këtu. Beko Perëndi, çdo person që është pa Krishtin edhe një herë, a shoj të rëndësishme shpëtimin dhe të qenë pjesë e mbretërisë, në fund do ketë një selektim si të peshqve që pa nga historia. Dhe lutëm Perëndi që ata që janë me Krishtin, kemë mundësi o Zot të ndajnë farën e mirë të ungjillit, si kopra e sinapit që shtohet bëhet një pemë e madhe për ti, për të parë më shumë njerëz shpëtuar o Zot. Lutëm në emër të Jezusit. Amen. Mirë, ndërsa jemi tashmë jamë, këtë ngrihemi këmbë. Gjithmonë është kjo koha e një vendimi personal, nga ajo që dëgjojmë fjalën e Perëndisë. Kemi thënë herë pas here mund të merrni një vendim ku jeni. Dikush do të mund vinë para altarit për të marrë një vendim serioz për diçka që Perëndia i folit, ose mund të flasim në fund nëse keni një kërkesë të caktuar, por le të lutemi ta çojmë zemrën te Zoti, të ballafaqohemi me këtë fjalë që pam sot, të shohim çfarë mund të bëjmë për derën dhe gatinë e Perëndisë. Që 2-3 minuta një kohë personale lutje, vendimesh. Perëndia ty qoftë lavdia, o Zot. Falenderoj që na ke dhënë këtë mbretëri, o Zot, që asë meritojmë. Dhe falenderoj, o Perëndi, që e sigurove me gjallën e përsosur të Krishtit, o Zot, që dhe u ringjall për ne. Na ndihmo të jetojmë si qytetarë të denjë, o Zot, kësaj mbretërie, për nderin, për lavdin tënde dhe për vetë bekimin tonë, o Zot. Bekoj njerëzit që sa dalin prej këtu, vazhdojnë të jemi kisha jote edhe kur jemi jashtë këtyre mureve, o Perëndi. Në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë, atëherë do të ndojmë dhe këngën e fundit. Jetoj, jetoj, sepse ai është ngjallur. Margaritar që kemi, mirë, në i pesh që të ham, në i buk, sepse Krishti nuk i dha kot, dhe të kujtojmë mbretërin e Perëndisë. Ju nxis vinë premten, në orën 6 fillon, po mund vini më herët, e të jetë një bekim për të nxitur për të dhënë për misionin. Zoti bekoft, ftoni dhe ti këtë. Përpafshim.